Në Serbi kanë mbërritur dozat e para të vaksinës Pfizer. Një gjë të tillë e ka konfirmuar gjatë një lidhje direkte me Euronews Albania edhe Driton Salihu, drejtor në shtëpinë e shëndetit në Preshev. Ai u shpreh se rreth 4800 doza do të shpërndahen dhe do të përdoren për të moshuarit. Lajmi i fundit që vjen nga Serbia sot kanë arritur edhe dozat e para dhe 4800 dozat e para të vaksinës anti-Covid në Serbi, që sipas presidentit Vučić këto do të përdoren në fillim për personat e moshuar mbi 75 vjet. Driton Salihu theksoi se aprovimi për përdorim emergjent i është dhënë vetëm vaksinës së partnerëve Pfizer dhe BioNTech, ndërsa vendi po teston edhe vaksinën ruse. Serbia përveç se që tani për tani vetëm ka dhënë për Pfizer që të përdoret në Serbi, ndërsa e ruse Sputnik 5 ende janë duke u kryer testimet që i bën vet agjencioni për banë dhe pajisje mjekësore, ndërsa për Moderna dhe për të kineze ende nuk ka informata të sakta se kur mund të vinë në Serbi apo të përdoret. Zoti Salihu bëri me dije se ndër personat e parë që do të vaksinohen përveç të moshuarve, do të jenë edhe stafet e shëndetësisë, policia dhe ushtria serbe. Për mbërritjen e vaksinave u zotua përpara dy ditësh presidenti serb Aleksandar Vučić, i cili shprehu vendosmërinë se Bashkimi Evropian nuk do ta pengonte këtë procedurë. Ndërkohë, në vendet e BE-s pritet të fillojë vaksinimi në datën 27 dhjetor.